Qazi Muhameti nga Llakatundi i Vlorës ka kultivuar me mira fruta të ndryshme. Ai provoi të kultivojë dhe mango e avokado, frutat ekzotike mjaft të kërkuara në treg. Por klima e papërshtatshme bëri që ato të mos prodhonin asnjë kokër frut. Muhameti tani më kultivon 10 hektar me kivi. Ishte një frut me fjalë që i përshtatet zonës tonë, me fjalë. Vendosa porosita në Itali, fillimisht mora 300 rënjë. E pas që filluan hynë prodhim, prodhimi ishte i mbarë dhe këto, pastaj fillova i shtova, i kam bërë 1000 rënjë, kam bëllë gati 1 hektar. Kjo është një bim që në gjitha llojet e bimëve të tjera ka infestimin fillestar të vështirë, pastaj me fjalë do shumë pak spërkatje. Është një bim që i mbijeton situatës.